A s'po t'vjen marre? Pse? S'po t'vjen marre. Pse? Njerëz, që ki gruja jem, më ka çu në ora 8 e gjys, tha ma shpejt, ma shpejt më më çu në punë, se kam ja nisë edhe 20 minuta. Dhe me thonë, jam çu, edhe tu guta, jam kon tu myt, kur erdhëm para punës vet, tha pek ta këqyri orarin mirë, jo, tha pja nisë shanë 11. Jo. Do me thonë, jam çu në 8 e gjys, a sot e kam pushim normal, kum pas me flajt, erdhëm para punës, tha jo, pja nisë shanë ora 11. A një borxh ma ki, gru më ki. Çka mi bo tash kësi personi? Qa mi Se bo? kum dit dhe gabem. Qa mi bo kësaj shoqës t'juva da ile? Qa mi bo? Se kum dit. Tani e posh edhe thash. Okay. Oh, shu. Sot. S'po kishe qa mi bo ka njerë. Gru më ki, borxh ma ki. Qarë borxhet kam? Mu quhet 4 orë për para. Edhe plus, ej, këto myta, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Unë tu gut me kerr. Edhe po të keshët. Oh. Këto janë rregullat e dasmës tonë. Okej, dasma jonë po afrohet shumë shpejt edhe këto janë rregullat tona. Rregulla number 1. Nuk du kërkan me po me ngjyrë të bardhë. Unë jam nusja, vetëm unë takon ngjyra bardhë. Ju tjerat janë edhe 40 ngjyra tjera, opsione tjera që mundi me Shumë vendos. nuanca kene, Kështu që në white, për ndryshe jashtë. rregulla number Two. Nuk dojna fmi në dasma. Do me thonë, jam kena qu listat krejtve, edhe ju shumë lut krejtve mi respektu listat. Ju dojna shumë fmi të ju, ama na e këshyrin dasmën në TikTok, jo, na e këshyrin, jep ka gjona videot, mos jam, s'ka problem. Rregulla number Three. Nëse nuk vjen me call dasmën me bo atmosferë në dasëm, për çka je të ardhë? Why? A i të ardhë veç me hongë buka? Dush me këcy, me Me call, call, me, me na ka, call, me me call. kallzu që ke ardhë në dasëm. Rregulla number Four. Krejt personat që dojnë me bo foto, mundi me bo gjatë dasmës o kështu, amo nuk kena qef me bo kështu shooting foto që me thonë me orë krejt të tavolina çiftit të një ka një, 2 orë zgat qaj moment, edhe këtë të desh me bo foto. Çdo dasëm që shkoj, krejt shkojnë te çifti, nashta një orë jam orë në çifti të bo foto, adhe nuk kena kohë, valla. Ka fundi, hajde kejt foto, Normal, pa problem, me s'ka shumë problem. dëshirë, faleminderit që keni ardhë dhe S'ka kejt. probleme, që amo ka fundi. Kur s'ka më në orë dasëm që Oh my God, që ja kena nis me qëtu. Jo, pres edhe ata e kanë të njëjtin mendim, të kishin bërë dasëm edhe ata të njëjtin Edhe ata mendim e se na kishin kishin pas. menu. Të njëjtin mendim e kishin pas, po s'guxojnë me thonë. Po Kështu tham që na si pe nëna thona jam. edhe për juve. Po tham se nëna jam hajtë se diminin e kene mas. Edhe ju njerëz që keni me bë dasëm, edhe nëse jeni dakord me rregullat e tona, Po, repost. repost videon, edhe tani ata e E kuptojnë. kuptoj. Rregulla number Number 6. Alkooli ka mu konsumu shumë me moderacion, Limita. edhe me moderacion, moderacion, moderacion Moderacion. në ekstrem. Do të thonë Nëse s'pene, është hala ma super. mirë. Amo edhe nëse peni shumë e kujdes edhe shtak. Se është fest, nuk është Nuk është moment që ti me u pi. mos më kon, nuk është momenti që ti mos më kon vetvetja për shembull. Thjesht. Faleminderit për mirë kuptim. Pi. Thank you. Faleminderit që na këqyrt e na ngut.